Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Hëngri dy thelpi udhër gjdo mëngjes me stomaku bosh, ajo që ndolli me burin e la pa fjall. Nësë dëshironi të bëni një ndryshim në trupin tuaj më të, të shëndechëm, cila është mënyra më e mirë për të arritur a Shumica prej prejosh do të përgjigjëshin thjesht ushqimet, por duhet të dini se çdo gjë e pa natyrshme në të ardhmen mund të jetë e dëmshme për trupin e njeriu. Natyra na ka dhuruar shumë produkte natyrale dhe përmirëson shëndetin ton në mënyra nga më të besueshme dhe një prej është edhe përdorimi i hudhrës. Edhe pse të humbisni para të në kohën tuaj për të bler produktet artificiale është shumë e dëmshme ashtu si kjo njeri që zgjodhi të përmirëston të shëndetin e ti duke konsumuar një nga produktet naturale më të dobishme. Zdo mëngjes, njës, a janë dhe dy thelpi udhur me stoma kumbosh dhe transformimi ti ishte ende i pabesueshë. Cilat ishim përfitimet që mori? Hudhra ndihmo në reduktimin e dhojeve të ndryshme të infekcioneve bakteriale. E lektëson presionin, parandalon formimin e mpiksjeve të qakut. Ajo vret edhe qelizat që, që formojnë të tumore në trup. Ajo vepron si një antikoagulant. Hudhra vepron si një antibiotik natural, dhe po kështu është një ilaç ideal edhe kundërftohje. Ajo ndihmon në minimizimin e dhimbjeve të mëlçisë dhe mbron nga sëmundjet e të zemrës. Ndihmon në uljen e kolesterolit të keq, ndihmon në forcimin e sistemit imun. Dimonë në shregudhimet të lidhra edhe me sistemin të uaj nërvor. A i dini se një ngrënja një thelpi u dhërë në ditë, mund të bëjë që dira mjaftë të mira në shëndetin tuaj. uaj. Hudra është një përbërës i thjeshtë, përfitime me përfitime të pavesuesh me shëndetësore. Ajo stimulon sistemi një mund dhe normalizon florën e barkut. Hudra është një antibiotik i fuqishëm natyror, me të vërtet punon mirë. Hudra vret një numër shumë të mathë të bakterjeve të ndryshme. Ajo përdojë gjyrësisht në popullë në njështë tradicionale dhe në trajtimin e shumë problemeve tuaja. uaja. Hudra është përdojë nga romakët, asirianët, egyptianët, hebrejnë arabët dhe shumë kulturat të tjera. Të dhënat më të ershme të njohura të regojnë në se hudhra, është pjesë e rëndësishme djetave të onat të ndryshme. A e dini se ngrënje hudhrës në stomak bosh është me të vërtet efektive në parandalimin dhe në trajtimin e njësër problemesh. Shkendëtarët kanë zbuluar se kur konsumoni hudhrë në stomak më bosh, ajo jo vetëm që du të rrisë fuqinë e saj duke e bërë atë një antibiotik të jashtë me fuqinë atyrore, Kjo do të ndodhë sepse bakterit janë në të dukshme dhe nuk mund të në mbrohen edhe nga fuqia e ti. Hudra përmban edhe azot, natrium, kalium, selenium, kalcium, magnez, silic, sulfur dhe acide fosforike. Vitaminën C, vitaminën D, vitaminën B, fitosterole, ekstrakte dhe vajra esenciale. Përveç kësa i hudra është e pasur me fitonutrientë të tjithë si alizin, e cila është një formë nga shkarkimi mekanik i bimës në fabë duke e shtypor ose e bluar një thelbi hudhër. Si pas disa studimeve, alicina ka një efekt fort të fort bakterostatik që ndihmon në trajtimin e shpetët i infekcioneve. Hudhëra gjithashtu mund të përdorat për infekcionet kërpullore, gjë që bën hudhërën një përbërës shumë të dobishëm edhe në shëndetin mendor. Hudhëra është një ilaqë natural që nga ka dhuruar vetë natyra. Ajo përdoret edhe në shumë për qëndrime të ndryshme, ku më shumë se 400 përbërës mineral të ndryshëm gjendën të hudra, duke përfshirë këtu. Antioksidantët e cilët ka një numër të provave pozitive terapeutike për shëndetin. Përfitimet kryesore që do të merë nga konsumimi hudrës janë këto. Parandalon plakën e parakoshme arteriale kryesore dhe ato periferike. Udhra, zvogëlon nivelin e kolesterolit të keqë në gjatë është shumë e rëndësishme të dimë se hudra forcon imunitetin, duke rritur gështu aftësin e trupit për të mbrojtur veten nga dikimet të dëmshme natyrore. Hudra shkakton një numër të madhë të benefiteve duke shkatruar edhe bakterit të ndryshme. Ajo ndihmon në mbrojtjen nga së mundit të zemrës, e redukton sintezin e triglicerideve në mëlqi e cila pengon zhvillimin e arteriosklerozës. Hudra zvogullon presionin e gjaku dhe ka veti anti-inflamatore, është një antibiotik natural dhe një laq efektiv kundër ftohjes. Udhra është e rekomandueshme që të përdurët për shdo shregudhim të sistemi nervor. Limon është ka të rimin e qelizave të ndryshme të problemeve të trurit e të tjera. Ajo vepron gjithashtu si një antikoagulant, i cilë hollon gjakun dhe parandalon formimin e mpiksjeve të gjakun. në zvogëlimin e problemeve të zemrës dhe sjedhë shumë benefite për imunitetin. Pas i të adhigjonit këtë video, dë juftoj ati bënit like, dë të shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që dë informohen dhe miqt të tu. Hudra është pa dyshim, një ushim që nuk duhet të mungoj në dietën të uaj të përdiqme. Vlerat e saj përshëndetin janë të panumërta, sidomos kundër virozave dhe inflamacioneve kur vjen punat të gjumi, ajo nuk ka asë një ndikim në cilësin në saj. Si pas të dhënave hudra, është efikase në trajtimin e problemeve si arteroskleroza, ishemia, probleme imune, artrit dhe probleme me shikimin. Në këtë video do të mësoni arsuet përse hudra nuk rekomandohet të konsumohet në mbrëmje për para gjumit dhe jo vetëm prej aromë së fort. Nëse konsumoni për para gjumit, hudra mund të dëmtojë stomakun dhe ta iritoj. Ajo stimulon të gjithë sistemin tretës, rejtës, ndaj sa si të mdhatë hudrës të ngrëna në mbrëmje, intensifikojnë në sekretimin e lëngjeve gastrike dhe atyre të përshtymës. Një gjë e tjilë do ju lerë pa gjumë. Sekreti i përvecimit të vlerave të udhërës është të ta konsumoni atë në mëngjes ose dhe në drejtë. Por si ta konsumoni udhërën? Rekomandoj që nëse doni të konsumoni udhërën në mërëmje, atër duhet të hapni 2 ose 3 orë kutinë të uajtë ushqimeve dhe bën pas ta konsumoni të shëqëruar gjithmonë me ushqimet. Kështu do të evitoj një aciditetin e stomakut dhe hudhra mund të ofrojë shumë benefite në rrugët e frimëmarjes. Hudhra apë rrugët e frimëmarjes edhe për sekretionet, por kjo nuk do të thotë se hudhra duhet të hajt për para gjumit. Mjafton që da konsumoni gjadites regullisht, pra në mëngjes ose në drek, dhe do të rrisë gjithashtu edhe fuqit e organizmi duaj. Nëse hudra nuk ju shkaktohen probleme me stomakun, atëherë mund të hani atë regullisht. Në përmjet hudrës, ju mund të fuqizoni trupin edhe më ushqyves shumë të dobishëm për ju. Hudra, ndihmonë në sistemin imunitar dhe në atë kardiovaskular të funksionoj në mënyrë optimale dhe në mënyrë shumë maksimale. Hudra, ndihmonë edhe në shumë funksionet të tjera, Si për gjumin, rekomandohet njësër ushqime si që janë në spinaci, arat, brokoli, kungula, avokado dhe bananët. Njerëzit që ka në probleme me gjumin duhet të shmangin edhe ushqimet e përpunuara, gjithashtu edhe përdorimet e hudrës. Ushqimet me sheqer, karbohidrate e ndyrat ka një ndikim të fort në procesin e përgjumjes të trupit. Ato vështirësojnë në shdo përpjeket të trupit për të prodhuar melatonin, sidomos nëse konsumohet në orët e para të gjumit. Qokolata gjithashtu nuk rekomandohet për para gjumit sepse, nërpret procesin e sekretimit të hormoneve të uaja të gjumit. Mund të tingëlloj e qudichme ose dhe që është arake, por nëse mba një një udhër në gojë për 30 minuta, ju mund t'i bëni mirë e shëndetit. Në këtë video do të njiheni me përfitimet që do të keni. Hudhra është përdojës të një lachë në parandalimin ose për të koruar një gamë të gjërë të sëmundjeve dhe problemeve. Në mjekësi tradicionale, Karafilat e freskët ose suplementet brenda udhërës mund të përdojre në trajtimin e problemeve që lidhen me zemrën, gjakun, sistemin e qarkullimit të gjakut edhe tjera. Kto kushtë të përfshin, presion të lartë të gjaku, kolesterol të lartë, së mundit koronaret të zemrës, akute dhe arteriosklerozën. Shumit sa më në përdorimin e udhërës në disa nga këtu raste. Hudhra më të vërtet mund tjetë efektive nga delësimin e zhvillimit arteriosklerozës dhe duke së është në gjëndje të ullë presionin e gjaku në nivele normale. Disa njerës e përdurin hudrën për të parandaluar problemet të zorës të trash, problemet e stomakut të gjirit të prostatës dhe ato të mushkëriva. Hudhra përmban një kimikat të quajtur alicin, është të substanca aktive që jep hudrës të gjitha vetit shëruese, është gjithashtu substanca që jep aromën e veçan të saj dhe i ofronë organizmit një sërë vlerash shumë të mdha me dobi të rëndësishme. Duhet të dini se informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësojnë dhe të mos vëndësojnë në këshjela të mjekut. Pas i ta digjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like dhe të shpërndanit atër në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tu.